Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bamir Topi gjatë fjalës së tij në samitin e OSBE-s në Kazakistan theksoi se Shqipëria ka luajtur një rol të rëndësishëm në stabilitetin e Ballkanit. Mëtej ai vlerësoi pavarësinë e Kosovës si një tjetër faktor që ka sjell stabilitetin e rajonit. Kreu i shtetit shqiptar shprehu mbështetjen e vazhdimit të dialogut të sigurisë evropiane. Shqipëria mbështet vazhdimin e dialogut për sigurinë evropiane, procesin e përfuzit si një instrument i vlefshëm për rritjen e mirëbesimit në hapësirën e OSBE-s, e cila duhet të shërbejë promovimin e sigurisë, të drejtave të njeriut dhe institucionet demokratike. Në vizionin tonë, rigjallërimi i OSBE-s dhe rritja e efektivitetit saj duhet bërë duke ruajtur tiparet themelore të organizatës, rregullin e konsensusit, fleksibilitetin, qasjen bashkëpunuese në zbatim dhe angazhimin me nga shtetet pjesëmarrëse dhe mandatin gjithë përfshirës. Mëtej presidenti Topi nënvizoi se fal zhvillimeve të viteve të fundit, Ballkani perëndimor po përjeton një periudhë paqe, stabiliteti e progresit të gjithanshëm. Sipas kreut të shtetit, heqja e barrierave kufitare solli lëvizjen e lirë të qytetarëve. Më herët presidenti Topi zhvilloi një takim me homologun e tij në Kazakistan Nazarbayev, të cilit i kërkoi që të ushtrojë influencën për rritjen e numrit të shteteve që do të njohin pavarësinë e Kosovës. Kreu i shtetit shqiptar vlerësoi edhe kontributin e Kosovës në stabilizimin e rajonit, duke sjellë në vëmendje marrëdhëniet me Serbisë dhe Kosovës si dy shtete të pavarura. Shqipëria mbështet dialogun e drejtë për drejtë Kosovë-Serbi si dy shtete të pavarura dhe sovrane për çështje teknike me interes përbashkët, një dialog që duhet të udhëhiqet nga parimet e dekalogut të aktit final të Helsinkit, veçanërisht të respektimit të integritetit territorial dhe suverenitetit dhe fqinjësisë mirë. Në përfundim, presidenti Topi theksoi se OSBE-a nëpërmjet misioneve në terren ka luajtur një rol historik dhe të pamohueshëm, i cili shërbeu si instrument në menaxhimin e situatave të krizës dhe forcimin e dialogut midis palëve. Për herë të fundit, samiti i krerëve të shteteve dhe qeverive u mbajt 11 vite më parë.